Ambasada e vendit tonë në Vatikan ka organizuar konferencën me tem 50 vjet nga shkatërimi tempujve të fesë në Shqipëri. Ky aktivitet u mbajti në kishën e shqiptarëve në Rom, ku të pranishëm ishin besimtar, gazetar, emigrante të tjerë. I ngarkuari me punë i ambasadës shqiptare Visargjiti tha për Ora News se për post presionit të diktaturës, shqiptarët nuk i zhdukën në rrënjët e besimit në Zot. Njeriu shqiptar ka besuar tek vetja, ka besuar tek Zoti, ka besuar tek e ardhmja. Ashtu siç thotë dhe Ernest Koliqi në një dramë të tij, rrënjët lëvizin, diktatura e keqja preu, si thua, trungjet e pyllit njerëzor, por rrënjët nuk i preku dot. Në sinkron me Zhitin, Ataldo Pashia Skoda, profesor në Universitetin Urbaniana në Vatikan, tha se mbetet me rëndësi besimi i kultivuar tek të rinjt. Edhe pse me forcën e neneve, të ligjeve, të kushtetutës, të vëllunës ndaj klerit, ndaj kishave, por edhe ndaj çdo besimi tjetër, jo vetëm katolik, por edhe musliman, bektashi dhe ortodoks, megjithatë populli ka ruajtur nëpër sekretet e shtëpive të veta, ka ruajtur të gjallë akoma fenë. Në 6 shkurt të vitit 1967, Shqipëria u veçpalli pari shtet ateist në botë. Aso kohë u shembën mira objekte kulti dhe u burgosën qindra klerik.